Përshëndes të nderuar teleshikues, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, së bashku me mua në studio janë edhe dy studente, pikërisht Xhulia Mema dhe Senajda Benda. Ju falenderoj që jeni me mua. Faleminderit që jesh këtu. Atyre, tashmë kauza juaj, sekundër edhe kemi dëgjuar edhe deklaratat edhe thirrjet tuaja, do të vijoj deri në përmbushjen e 9 kërkesave, pra tashmë është shtuar edhe një kërkesë tjetër. Ajo çka kemi parë 2 ditët e fundit, ditën e djeshme edhe sot, ishte prania në mënyrë simbolike të themi e ardhur e këtyre 9 kërkesave. Ditën e djeshme ju keni marë 9 kartolina në të cilat keni shkruar se cilën kërkes dhe keni vendosur tek pema e festave të fund vitit për para kryeministrisë. Së pari do doja të dija simbolikën pse zgjodhët të vinit në këtë formë, pavarësisht se ju keni paralajmëruar se protesta do të vijojë sërish në janar më e bashkuar. Atëherë, përse i përket arsye sepse ne kemi vendosur të zgjedhim këtë mënyrë simbolike për të shprehur, atëherë, sot ndryshe nga dita e djeshme siç e përmendët dhe ju me kartolinat, ne kemi zgjedhur që të përgatisim 9 balona heliumi, mbushura me helium, dhe në të cilat kemi vendosur të 9 kërkesat në secilën prej tyre dhe ato janë hedhur në mënyrë simbolike, besoj duhet ta keni parë edhe video. Po, ne kemi transmetuar edhe drejt për së drejti më herët edhe deklaratat që kanë ardhur nga studentët, të cilët kanë qenë pjesë e kësaj, por do donim të dinim pse pikërisht njëri nga studentët u shpreh. Kryeministri i vendit nuk ka reaguar për të marrë kartolinat cilat ju i kishit vendosur për para pemës, ndaj ju ditën e sot me erdhët me këtë simbolik pasi të themi është besytnia e babagjyshit, pra në formën e simbolikës se babagjyshit. Atëherë, Zoti Rama në fakt nuk ka reaguar, kjo është e vërtet, nëse ka reaguar ka qenë për të prezentuar një paket plotësimi kërkesash që nuk kishte të bënte as pak me kërkesat tona. Ato janë të cunguara, nuk janë të sqaruara mjaftueshëm. Ne presim në fakt hapa konkrete për zgjidhjen e kërkesave, siç është një hap konkret edhe abrogimi i ligjit për arsimin e lartë, të cilin ai ende nuk e ka marrë në konsiderat, apo rishikimi i buxhetit që është sugjeruar nga presidenti Meta, i cili është rrëzuar sërish nga Këshilli i Ekonomisë. Prandaj protesta vazhdon, besoj duhet ta keni kuptuar edhe nga studentët e tjerë që protesta do të vazhdojë çdo ditë deri në datën 7 janar, nga ora 10 deri në orën 12. Po. Edhe arsyeja është që qendresa jon është e rëndësishme që të vazhdohet pasi siç mund ta kuptojmë shumica studentëve janë nga rrethet e Shqipërisë që studiojnë në Tiranë. Dhe ata nuk e kanë ndoshta të mundur që të na bashkohen pasi duhet të kthehen në familjet e tyre. Marrin parasysh që ka edhe kosto shtesë të qëndrosh në Tiranë. Fundja ne për këtë po protestojmë për kostot e papërballueshme të arsimimit dhe të jetesës në Tiranë. Prandaj duhet të tregohemi të gjithë të kuptueshëm, edhe nëse studentët e tjerë nuk kanë mundësi të bashkohen dhe ne e vazhdojmë edhe për hir të tyre. Protestën tonë. Senajda, kolegja juaj tha pak më herët edhe përpara se ne të ndalemi specifikisht ndoshta tek ajo çfarë është bërë dhe çfarë ka marrë seriozisht kryeministri për realizimin e kërkesave tuaja, do doja të ndalesha tek fakti se gjatë gjithë ditëve të protestës ju keni brohëritur një zëri dhe thirrur një zëri që kjo është një kauzë e cila duhet të fitohet, tet kërkesa duhet plotësohen pa dialog. Mirë po, duket se ka pasur një lloj përçarje të themi, teksa vrejmë që kryeministri i vendit shkon në për auditoret e universiteteve të ndryshme dhe një pjesë e këtyre studentve në një formë apo në një tjetër janë të përfshirë në dialogun që zhvillohet me kryeministrin. Pra, për qenë edhe pak më të qartë, për sa kohë ju e trumbetoni për gjithë gjithkohës se nuk pranojmë dialog për realizimin e këtyre kërkesave, nga ana tjetër shohim një pasqyrë pra që kryeministri pikërisht e realizon në një formë të themi dialogun me disa nga studentët. Për sa i përket përçarjes, ne nuk kemi pasur as pak përçarje dhe kemi pranuar të gjithë që jemi një kauzë, pavarësisht se mund të jemi ndarë disa për dialog dhe disa jo, por dialogu nuk është pranuar as në vendet ku ka shkuar kryeministri. Sepse siç e kemi parë, ata janë marrë pa dijenin që do të shkojë kryeministri në përsalla. Me rektorët ka pasur takim me rektorët dhe dekanët, dhe jo me kryeministrin. Siç e kemi parë gjithashtu, kanë qenë ata, studentët, kolegët tanë të ardhshëm, që i kanë braktisur salla dhe janë revoltuar kur kanë parë kryeministrin. Ajo nuk është një dialog, ajo është monolog. Dhe nuk e di pse ka dashur kryeministri të arrit të mund të bindë, ose si mund të shuaj ai dialog.
këtë pjesë. Ai nuk është dialog, ai është monolog. Kur ne kemi thënë, nuk ka dialog, nuk ka negociata. Ne duam vetëm plotësimin e 9 pikave tona dhe më pas mund të dialogojmë ku të dojë zoti kryeministri. Në sala, në shesh, kudo. Por dialog ne nuk kemi parë. Po Xhulia, sepse po, do të shtohet diçka që mund të jetë edhe përmendur fatmirësisht nga gjithë studentët e tjerë, por në fakt nuk shoh arsye që mund të dialogohet për kërkesat të cilat janë minimale. Është një lloj si të dialogosh ose të negociosh me oksigjenin që merr frymë. Është çështje e standardit të jetesës që duhet të jetë duhet të ngrihet në një nivel tjetër, në mënyrë që studentët të mund të arsimohen dhe të jetojnë në mënyrë normale, në mënyrë minimale në Tiranë, të paktën dhe në universitete të tjera. Prandaj në këtë pikë nuk mendoj se është e arsyeshme. Një arsye tjetër që nuk pranojmë dialog është çështja se janë çështje teknikalitetesh të cilat nuk i përkasin studentëve. Tani ne e pranojmë edhe vetë që nuk është roli, nuk është kompetenca jonë më saktë, që ne të diskutojmë për specifika të ligjit apo të buxhetit e tjerë. Këto janë detyra të gjitha të qeverisë, të Këshillit të Ministrave, të Parlamentit për abrogimin e ligjit të arsimit lartë që është mbështetur gjithashtu edhe nga pedagogët, nëse mund të them, nga pedagogët e Fakultetit të Shkencave Sociale, janë firmosur nga 50 prej tyre dhe abrogimi i ligjit pra është diçka shumë e nevojshme që nuk po kryhet. Atëherë, në mungesë të kryerjes së këtyre veprimtarive, hapave konkrete për zgjidhjen e kërkesave, atëherë është e nevojshme që të vazhdojnë protesta. Në seancën e të hëndës, në fakt ju pranë në mbështetje edhe të 50 pedagogëve të cilët kanë firmosur të themi deklaratën dhe kërkesën që keni bërë drejtuar Kuvendit të Shqipërisë që pra ta shohim për parësi të mos rrëzojnë dekretin e presidentit për ligjin e arsimit të lartë, në të kundërt kjo nuk kupton pra një mos vullnet të themi nga ana e qeverisë për plotësimin e kërkesave. Nga ana tjetër kemi dhe kërkesën nga kryeministri për dialog. Por një herazi edhe pas takimeve të shfaqura të themi të zhvilluara me disa nga universitetet në vend, me njëherë kryeministri ka ndërmarrë nismën për krijimin e një platforme për universitetin, në të cilën, sipas pra të paktën burimeve që kemi deri më tani, thuhet se është ngritur një grup pune dhe po punojnë për realizimin e kërkesave për të qenë sa më objektiv të themi dhe sa më funksional. Nga ana tjetër ju bën thirrje të gjithë studentëve që të aplikojnë dhe të japin mendimin e tyre. Mund të quajm këtë një nismë, një vullnet të mirë të qeverisë, të kryeministrit Rama për ndoshta për gjetur një zgjidhje sa më të shpejtë për 9 kërkesat tuaja. Në fakt ndoshta kjo mund të jetë një shkëndi, një gjysmë nismë, ndoshta mund ta quajm kështu, sepse mendoj se hapat konkret janë më funksional, janë më të nevojshëm në fakt, se sa gjithsesi unë vërej një përpjekje ndoshta te kjo, por mendoj se inputi nga studentët është vendosur tashmë, edhe mendoj se zoti Rama mund të ndërmarrë edhe hapa të tjerë më të mëdhenj, më të guximshëm ndoshta për të plotësuar kërkesat që i kemi paraqitur. Prandaj thjesht e rëndësishme është që zoti Rama ta marrë me seriozitet paraqitjen e kërkesave dhe të mos bëj diversione apo të mos shpërqendroj vëmendjen e studentëve duke u mbir nga hiçi ndoshta në fakultete ku ata nuk janë të mirëpritur. Por nga ana tjetër ai është shprehur për gjithë gjithkohës se të nënta kërkesat tuaja janë lehtësisht të realizueshme, por duan afatin kohor të themi për të pasuruar dhe për të implementuar. Të paktën deri më tani në të gjitha daljet e ti publike ka folur dhe ka premtuar se të gjithë studentëve në janar nuk do të paguajnë më tarifat e prapambetura apo tarifat të themi të cilat ende nuk janë ekzekutuar për vitin akademik 2018-2019. Kjo sepse do të jetë pikërisht buxheti i shtetit i cili do të paguaj tarifat e studentëve. Mirë po, duket se janë të tjera probleme ende dhe më të mëdha si kushtet e infrastrukturës sigurisht, në cilët jetojnë studentët. Po ne nuk kemi tarifat të prapambetura, çfarë do na pagojë zoti kryeministri neve? Ne kemi vetëm vitin 2018-2019. Po, kjo është e ndarë me këste, pra si jo, keni? Jo, nuk është e ndarë me këste, kjo zakonisht paguhet gjatë sezonit të parë të provimeve, muajin shkurt, e gjithë tarifa e plot. Kështu që çfarë do na pagojë kryeministri neve?
Pra mbetet si pas kësaj qasi që ka bërë kryeministri, pra do të paguajë të gjithë tarifën e plotë, të themi në muajin shkurt, momentin që do të vijë përpara sezonit provimeve. Me sa jemi të informuar neve në deklaratën që ai ka nxjerr, kemi parë që ai ka specifikuar sipas disa kategorive, po, e ka ndarë në tre kategori. Por jo të gjithë përfitojnë falas shkollën. Të paguar. Pra, ekselenca, ata që kanë mesatarën 10, do t'i paguat nga qeveria 100%, ndërsa nga 6 deri në 8, pra nga 8 deri në 6, do t'i paguat në masën 75%, 6, 50% dhe pra duke ndjekur të themi një kategori zbritse, një lloj lehtësie ta quajmë. Por nuk e dim se sa e realizueshme është kjo. Ka dhe një problem në fakt. Nëse mund të shtoj, ka një problem shumë të madh, sepse unë personalisht studioj në vitin e dytë në master psikologji klinike, edhe masteri ka disa nga tarifat më të jashtëzakonshme, janë jashtëzakonisht shumë të larta. Mund të marrim për shembull që njëri vit i masterit që është 2 vjeçar në rastin tim, kushton 84.000 lekë të reja. Edhe është diçka e papërballueshme, prandaj zoti Rama në këtë pikë nuk i ka përfshirë studentët e masterit, duke supozuar se ata nuk i përkasin të njëjtit buxhet, dhe nuk mendoj se është diçka e drejtë, pasi masteri njëkohësisht zoti Rama ka thënë që është opsional, që nuk është as pak e vërtet, pasi ne masteri është shumë, për ne është shumë i nevojshëm edhe për të punësuar në të ardhmen. Prandaj edhe nuk duhet harron studentët e masterit në këtë pikë. Gjithashtu, përse u përket tarifave, ne nuk mendojmë që me këtë lloj sistemi vlerësimi është e mundur që të mund të bëhet një lloj renditje graduale e zvoglimit të tarifës, pasi si fillim duhet të jetë një sistem i fortë ku nuk ka korrupsion, ku i cili bazohet në meritokraci, prandaj atëherë mund të flasim për një zvoglim të tarifave sipas studentëve ekselent 9-a dhe 10-a dhe më pas tek të tjerët. Pra pa patur këtë sistem, unë nuk e shoh të mundur që të ketë një vërtetësi të notave dhe të ketë edhe një zvoglim tarifës në mënyrë përkatëse. Nga ana tjetër, Senajda shfaqe disi e dyzuar, teksa thua që nuk kemi parë diçka konkrete. Çfarë nuk kupton me këtë? Që duhet të dalim me një vendim real të Këshillit Ministrave, pra që studentëve për vitin akademik 2018-2019, për shkak edhe të ngërçit krijuar nga kauza e studentëve, deri në një rishikim të dytë, të themi, nëse do të jetë vullneti i qeverisë i ligjit për arsimin e lartë, duhet të nxjerrë një vendim të posaçëm për pagesat, për tarifat, uljen e tarifave? Po, vetëm kështu ju patjetër një vendim që dhe ne mund të jemi të bindur që okay, kjo kërkesa jonë apo plotësohet, sepse me anë të statuseve nuk mund të bazohemi askund. Sekondër ne u ngritëm, i nënshtruam të gjitha kërkesat me pika shumë të qarta, nuk ka nevojë më as pse duhet të japim mendimin tonë se çfarë duhet të bëhet. Ne thjesht po presim një vendim që të jetë përfundimtar. Atëherë ka patur edhe një problem në fakt, sepse zoti Rama kur është përpjekur të paktën të dialogojë ashtu siç e ka quajtur ai, në fakt dialogu më është se kam parë unë paktën tek Universitetet Gjeologji Minjera ose Universiteti Bujqësor i Tiranës, ka patur një lloj dialogu që ishte shumë sipërfaqësor, mund të themi, sepse është ajo çfarë tham në fillim, nuk mund të diskutohet me student të cilët nuk janë të informuar ndoshta për teknikalitetet, të diskutojnë çështje që ai duhet të diskutojë me institucionet përkatëse. Prandaj mund të ketë patur një dialog të tillë të tipit, e kuptoj që kërkesat tuaja janë të arsyeshme, por unë nuk mund t'i realizoj dot. Dhe kjo gjë nuk është e pranueshme dhe nuk quhet plotësimi i kërkesave. Prandaj për këtë arsye kemi vendosur që ta vazhdojmë protestën derisa kryeministri të ndërmarr hapa konkret me institucionet që janë përgjegjëse për këtë, së bashku me kryeministrin. Julia, si do të vijojë protesta? Deri më tani në 16 ditët të themi të protestës së studentëve kemi parë ndoshta duke pasur parasysh avantazhet dhe disavantazhet që mund të ketë fakti se ju nuk keni një lider. Pra, ju një zëri keni pranuar tashmë që jeni lider të gjithë, pra një për gjithë dhe të gjithë për një. Në vijimsi, pavarësisht se ju tashmë keni bërë ofertën tuaj, pra kthirrjen tuaj që t'i bashkohen ata që kanë mundësi gjatë këtyre ditëve prej orës 10 deri në orën 12 përpara kryeministrisë,
Por, në janar, tekse ju keni paralajmëruar se do të vijoj protesta po kaq e fortë dhe me një shëndres po kaq të madhe deri në plotësimin e kauzës dhe të kërkesave tuaja. Do të shkoj në të njëjtën formë apo do të keni mundësi të zgjidhni ndoshta nga universitetet të ndryshme një përfaqësi thjesht për orientim? Këshilla studentor në disa fakultete nuk janë funksional, në disa fakultete mund të jenë funksional, kanë skaduar mandatet e tjerë, këto janë çështje personale të çdo fakulteti. Por çështja është se përfaqësia, mungesa e përfaqësisë më saktë, edhe një lloj spontaniteti ka qenë pjesa më e bukur e kësaj proteste, pasi secili nga studentët ka patur idet dhe mendimet e veta personale dhe pikërisht ky lloj pluralizmi i mendimeve mund të themi ka bërë protestën që të vazhdoi përpara pasi studentët kanë patur vetëm kauzën e tyre të përbashkët, mund të themi pavarësisht ndryshimeve dhe është vërtet për t'u lavdruar që ata kanë arritur të gjejnë gjuhën e përbashkët për të bashkëpunuar në këtë nismë. Përsa i përket vazhdimit të protestës, unë mendoj se protesta, kjo është thjesht mendimi im, mendoj se protesta do vazhdojnë në të njëjtën mënyrë, por ne nuk kemi bërë plane afatgjata, ka qenë gjithçka që nga fillimi deri më tani ka qenë spontane dhe besoj do vazhdoj të jetë, prandaj për plane afatgjata ndoshta nuk është mirë të flasim pasi gjitha vendimet merren bashkarisht dhe nuk kemi krijuar një përfaqësi, prandaj mendoj kjo na ndihmon, na bën më pak të manipulueshëm. Sepse nuk ka një dorë që na drejton, një dorë që mund të na përdorë ose shfrytëzoj për qëllimet e tyre personale. Prandaj jemi të sigurt në këtë pjesë. Deri më tani protesta juaj është parë dhe si një protestë për t'i kthyer shpresën popullit shqiptar në të gjitha problematikat dhe të themi kauzat që përfshin shoqërinë tonë. Ndaj është përshëndetur gjërësisht qoftë nga ana e politikës, por edhe nga artistë të ndryshëm, gazetarë të ndryshëm, media të ndryshme, është përshëndetur qëndresa që ju keni mbajtur dhe uniteti që keni treguar pra në qëndresën e kauzës tuaj. Madje jo vetëm, por kanë qenë edhe studentë pra shqiptarë të cilët jetojnë dhe studiojnë jashtë, të cilët kanë përshëndetur dhe e kanë përkrahur, kanë mbështetur. Një nismë e rëndësishme, duhet thënë, është në datën 28, është njoftuar një protest e madhe për para kryeministrisë nga shqiptarë të diasporës të cilët mbështesin kauzën tuaj. Nëse ju keni një informacion se si do tjetë e orientuar dhe qëfar do të ndodhë, pa tjetër do donim që pra ta dinim dhe si do tjetë vijueshmëria e protestës së datës 28. Atëherë, si fillim do të thoja që protesta në fakt për këtë jemi shumë mirë njohës, sepse kemi patur tashmë mbështetjen e shqiptarëve të diasporës dhe studentëve që studiojnë në vendet të tjera. Dhe tashmë kjo mbështetje është shumë fishuar me këtë lajmërim që kanë bërë me datën 28, siç e thatë ju. Për momentin është një thirrje. Kam mbetur në stadin e thirrjes pasi janë pikërisht studentët dhe emigrantët, të cilët e kanë organizuar, por ne do të jemi mos të kënaqur që ti mirëpresim ata dhe gjithashtu që të organizohemi së bashku me ta, por është diçka e natyrshme, mund të themi, nuk kemi patur ne një lidhje ndoshta të drejtë për drejtë me protestën e tyre, por ne do t'i bashkohemi në mënyrë tërësisht të natyrshme. Do të kemi mundësi t'i kemi dhe studentët të cilët jetojnë, ndoshta i kanë familjet pra jashtë kryeqytetit në për rrethet të ndryshme, t'i bashkohen protestës të datës 28? Shumë masive nuk mund t'jetë pjesëmarja e tyre, sepse dim që kushtet ekonomike nuk janë të mira, se po të ishin okej, do ishin këtu dhe do ishin duke na mbështetur, por besoj një pjesë e mirë e tyre do jenë këtu, duke shonë se emigrantët dhe studentët e tjerë po vinë në mbështesin anë në banë në botës, besoj se dhe studentët tanë, besoj se do ndjenjë një loj besimi që duhet jenë diku në protest. Nëse mund të shte edhe diçka tjetër, fakti është që jemi krenar për mbështetjen që po na japin edhe individët që jetojnë jashtë Shqipërisë, pasi është thjesht një tregues i vështirësive dhe problematikave që shtrihen përtej arsimit në Shqipëri, edhe ndoshta shumë studentëve të rinj që janë larguar nga Shqipëria pikërisht e kanë ndier këtë lloj rënimi gradual të vendit tonë dhe e kanë ndier si përgjegjësinë e tyre që të vazhdonin të na përkrahnin ne, por gjithashtu edhe të përkrahnin familjarët e tyre dhe të luftojnë dhe ata për një kauzë që ndoshta prej kohësh ka munguar.
Do doja të dija, shpesh herë është pra gjatë protestës të uaj madje pas protestës madhe në cilën ishin mbi 20.000 studentë të themi të pranishëm në atë protest, u trumbetua dhe u shfaqën nëpër media se disa nga studentët kanë marrë presione të ndryshme ardhur nëpërmjet familjarëve të cilët ishin në punë administratë publike. Qëndron kjo është e vërtet në informacionin tuaj, pra ka pasur të themi nga ana e qeverisë apo institucioneve të ndryshme të cilët kanë ushtruar një lloj presioni psikologjik familjarëve të studentëve në mënyrë që ju më pas të ndaloni të kauzën tuaj, protestën tuaj? Po, kjo ka ndodhur, sidomos me studentët që kanë pasur prindrit në të punësuar në shtet, në administrata, ata janë tërhequr nga protesta sepse familjarët e tyre janë kërcënuar, do të hiqeshin nga puna apo depresione të tjera. Kështu që ky lloj presioni ka detyruar ata të mos shfaqen në protest. Dhe kjo nuk më duket as pak dinjitoze për një vend demokratik, sepse pavarësisht se mund të jenë në punë në shtet, në administratë e tjera e tjera, ata janë studentë. Dhe po të kishin kushtet kaq të mira dhe të ishin të kompletuar, nuk do ishin aty në protest. Pra dhe ata e ndjen një lloj mangësie. Ndërkohë, Julia, disa ditë më parë, pra gjatë zhvillimit të seancës ditën e njëjtë, kanë qenë 51 pedagog nga shkencat sociale, pra, të cilët kanë mbështetur edhe kauzën tuaj, madje duke dalë në një deklaratë. Ditën e sotme janë të tjerë pedagog, pikërisht 51 pedagog të Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë tek Universiteti i Tiranës, të cilët kanë nënshkruar deklaratën se mbështesin qëndrimin pra ndaj protestës së studentëve dhe kërkesave të tyre legjitime. Madje ata, ndër të tjera në deklaratën e tyre, kanë kërkuar dhe abrogimin e ligjit për arsimin e lartë. Duhet thënë se tashmë mbështetja pra po merr një përmasë më të gjerë dhe një besim edhe më të madh. Ndaj qendresa juaj do të vijoj deri në plotësimin e të gjitha kushteve, kërkesave tuaja? Pa tjetër. Siç e përmenda pak në fillim, realisht kërkesat dhe abrogimi i ligjit apo nevoja për rishikimin e buxhetit janë thjesht mënyrat konkrete se si mund të kryhet plotësimi i kërkesave. Pra, nëse kërkesat kanë paraqitur nevojat që janë ngritur nga studentët, një mënyrë konkrete është abrogimi i ligjit dhe është shumë e rëndësishme që të theksohet kjo. Është një hap konkret dhe i realizueshëm. Nëse kryeministri është i gatshëm, ai patjetër duhet së bashku me parlamentin të rishikohet ky ligj dhe të gjendet një zgjidhje më e arsyeshme edhe për studentët dhe për arsimin e lartë. Prandaj duke parë edhe akademik të nderuar të fakultetit tim dhe gjithashtu edhe fakultetit të drejtësisë, në mos gaboj, të filologjisë. Filologjisë, më falni. Atëherë nëse edhe akademik të nderuar ndajnë të njëjtin mendim dhe mbështesin protestën tonë, këtu ka realisht diçka që nuk shkon, jo vetëm me arsimin, por në shumë aspekte të tjera të vendit. Siç e dini, kemi patur edhe qytetarë në fakt që ne janë bashkuar në protestë. Po. Pikërisht për këtë arsye, sepse ndihet një lloj atmosfere pak kënaqësie dhe ndjesie negative që ndoshta dhe një rizgjim paralel i shpresës, por një ndërgjegjësim i gjerë publik, jo vetëm për arsimin e lartë, dhe kjo është diçka e natyrshme dhe jemi fatlumë që ka ndodhur kështu. Senajda Bendej, unë falenderoj, Julia Mema, falenderoj që ishit me mua. Ju falenderoj shumë edhe juve për vëmendjen tuaj, ne do të shkëputemi për publicitet.